Presidenti afgan Hamid Karzai kërkon mbështetje ndërkombëtare si kusht thelbësor që Afganistani të ruaj stabilitetin pas tërheqjes së trupave të huaja në vitin 2014. Në konferencën për të ardhmen e Afganistanit në qytetin e Bonit në Gjermani, 10 vjet pas rrëzimit të talebanëve nga pushteti, presidenti theksoi se qëllimi i përbashkët për një vend të qëndrueshëm të sigurt dhe demokratik është ende larg arritjes. Në të vërtetë, sfidat që mbeten janë të rëndësishme dhe kanë potencial për të penguar përparimin ton dhe arritjet tona, tha Karzai. Shtetet e Bashkuara dhe vendet të tjera kanë premtuar ndim të vazhdueshme, por i kanë bërthiri Afganistanit të bëj progres me reformat politike dhe në pajtimin me talebanët. Sekretarja Amerikane e shtetit Hillary Clinton tha se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të ndjekin të njëjtin kurs me miqtë e tyre në Afganistan dhe se do të japin një fond për vendin. Clinton ishte një nga 1000 delegatët nga 100 vende dhe organizata që marrin pjesë në takim. Gjermania, përmes ministrit të jashtëm Guido Westerwelle, premtoi se impenjimi ndërkombëtar në Afganistan do të vazhdojë për tej vitin 2014. Nuk do t'ju braktisim, Afganistani ka nevojë për mbështetje afatgjatë, impenjimi ndërkombëtar do të jetë i ndryshëm, sepse ai do të përqendrohet në rindërtimin dhe zhvillimin e vendit, tha Westerwelle. Një nga faktorët kyç në rajon, Pakistani, ka bojkotuar konferencën ndërkombëtare në shenjë proteste ndaj një sulmi të NATO-s në një pikë të kalimit kufitar muajin e shkuar. Sipas analistëve, Pakistani ka një rol thelbësor në progresin për negociatat për një paqe afatgjatë me talebanët. Dështimi i pjesëmarrjes së talebanëve në procesin e paqes do të vështirësojë angazhimet e nevojshme për ndërtimin e Afganistanit, kur NATO të mbyll operacionet e saj në vitin 2014.